Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Muhammed ibni Abdillahil Mebusi rahmetenil alemin ve ala alihi ve sahbihi ve men istenne bi sünnetihi ila yevmiddin. Emma ba'd, Allahun Azze ve Celle'ye falendereyim, reyti, faal edindim, kırkayım. Salavatı da selamet yadırgayım Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë ummetit të tij deri në ditën e gjykimit. Sot do të flasmi për zeqatën. Dhe do të flasmi për pasurinë e cila pasuri meriton zeqat apo ka obligim zeqat dhe pasuria e cila nuk ka zeqat. Dhe do të flasim se kur besimtari ka për obligim dhe farz dhënien e zeqatit dhe kur nuk e ka farz. E gjithë kjo është që besimtari të mos e lënë mas vetë një obligim të madh, i cili obligim njërë është njëra nga pesë shtyllat e fejtë islame. Thotë Allahu Azza wa Jall për obligueshmërinë e zeqatit: وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ. Edhe thotë nuk janë urdhëruar njerëzit dhe nuk janë urdhëruar njerëzit me asgjë tjetër përveç se me adhuru Allahun Azza wa Jall, mukhlisina lahu ddin, me një besim të sinqertë dhe të vërtetë, pa shirk, pa kufër dhe pa shtjellje tjera. U yuqimu salat, dhe me fal namazin, u yu'tu zakata, edhe çka me dhon zakatin. Çdo me dhon njëra nga urdhëresat e besimtarit të cilët i ka, të cilët ja ka drejtuar Allahu Azza wa Jall, çdo besimtari është pas adhurimit Allahut Azza wa Jall, pas imanit në te, pas namazit e ka më njëherë dhe më thonë dhënjen e zeqatit. Thotë Allahu Azza wa Jall: wa aqimu salata wa atu zekata wa akridu Allahe kardan hasana, dhe falni namazin dhe jepni zeqatin, edhe qka wa akridu Allahe kardan hasana, dhe jepni Allahut borç të mirë. Qfar borçit të mirë? Dikush kur ta ndëgjën këtë ajet kuranor pyqë se qfar borç, a ka mundësi që dikush mi dhonë Allahut Azza wa Jall borç? Po vallahi, dikush ka mundësi që mi dhonë Allahut Azza wa Jall borç të njëjtën gjënë, të njëjtën dhënje që me gjithë ditën e gjykimit që Allahu ja kthen atje. Kjo është që besimtarët tjep diçka për hirtë Allahut Azza wa Jall, të cilën dhënje ka me gjithë dhe ka me marë prapë në ditën e gjykimit. Pasaj thotë Allahu Azza wa Jall: wa ma atejtum min riban lirbu fi emualin nasi fela jarbu inda Allahi, wa ma atejtum min zekatin të ridun e vajhë Allahi fe ulajke humur fa ulaika humul mud'ifun. Sot edhe pasurinë të cilën e jepni me kamat, me riba, për me shtu të njerëzit, ta dini se te Allahu Azza wa Jall ajo pasuri nuk shtohet. Por se pasuria e cila shtohet është pasuria të cilën e jepni për hir të Allahut subhanahu wa taala. Sot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: bunya al-islamu ala khams, shahadati an la ilaha illa Allah wa iqami salah wa ita'i zakah. Dhe deri në fund thot kjo fej, ki din është ngrit mbi pesh shtylla. E para prej këtij është shahadeti se Allahu Azza wa Jall është një dhe i pashoqë dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij, falja e namazit dhe më njëherë thot dhënja e zeqatit. Dhe më njëherë thot dhënja e zeqatit. E shtash kalem do thot në gjonat në të cilët gjona obligohet dhënja e zeqatit dhe mënyra e dhënjes e zeqatit. E para prej këtij është el kharij min el ard, çdo sent e cila del nga toka, çdo bereqet i cili bereqet del nga toka, sikur sa është gruni, sikur sa është kollomoçi, sikur sa është pasuli dhe kështu me radhë. Dhe si rregull thot Allahu Azza wa Jalla: ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu min tayyibati ma razaqnakum. Ja, ja. Ja, e ledhina amenu anfiku min tajjibati ma kesebtum ma mimma akhrejna lekum min el ard. Ojo që kini besu, shpenzoni dhe jepni nga të mirat, të cëtë të mira i mirni nga toka, të cëtë të mira vakacu Allah azze, dhe nga bereqete që i mirni nga toka, dhe nga bereqete që i mirni nga toka, që i nxerni nga toka. Dhe bereqete i cili miret dhe nxeret nga toka e ka një specifik, se duhet me adhon zeqatin atë dit kur ta mledhesh. Sepse thot Allahu Azza wa Jall: wa atu haqqahu yawma hasadihi, dhe jepjani thot zeqatin bereqetit së tokës atë dit kur ta marrësh bereqetin prej tokës, atë dit kur ta mledhesh grunin, çat dit ja jep zeqatin. Mirë, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: fima saqati as-sama'u aw kana athariyan al-ushr wa fima suqiya bin-nudhi nisfu al-ushr. Sot prej sa duhet me dhon zeqat për bereqetin çka e marr mi prej tokës. Sot
bereqeti i cili miret prej tokës dhe ujitet nga qielli dhe nuk kërkon do të thot angazhim të njerit, thot ipet një e dhëta. Si ipet një e dhëta? Për shembull, në çdo 100 kg ipen 10 kg zeqat. Ke marr shembull 100 kg grum i jep çka 10 kg zeqat. Për 100 kg grumit. Po mirë, nëse është prej bereqeteve, i cili bereqet kërkon angazhim, kërkon lodhje, duhesh çka, duhesh për shembull me vadit, duhesh me stërpik, me do të thot me ilaçe të ndryshme për mos me hunger krimi atë bereqet, që mos me u dëmtu. Dhe duhesh çka, duhesh me punu tokën, po duhesh me thirr domethënë njerëz që me mbledh atë bereqet dhe kështu me radh, atëherë prej 100 kg jep 5 kg zeqat. Domethënë 1/5. Domethënë prej 100 kg jep 5 kg zeqat apo do të thotë si thënë domethënë el humus 5 kg do të thotë prej 100 kg. Mirë. Çfarë thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Laysa fi habbin wala thamarin sadaqatun hatta yabluga khamsata awsuq." Sa është nisabi i dhënjes së bereqetit që del prej tokës. Thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nuk ka zeqat në asnjë bereqet i cili del prej tokës derisa të mbrije 5 eusok. Derisa të mbrije drejtën e 5 eusok. 5 eusok al-wasaq është kosh. Kosh i cili është përdorur kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilin kosh kina me kallëzuar dhe me kilaç sa kushton sot, sa kilo i ka. Çdo më thonë ai i cili ka grum, duhet mi mbledh 5 kosha me grum për me pas për obligim me dhon zeqatin. Mirë. Sa është një wasak? Në gjitha wasak, dhe do të duhet mi pas si tu në sa'an. I bje do më thonë 60 sahona. 60 sahona. Kurse një sahan i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam i ka 2,40 gram. Një wasak i ka 60 sahona. Çdo sahan i ka 2,40 gram. Edhe duhet mi pas 5 kosha me ka 60 sahona, i cili çdo sahan i ka 2,40 gram. Që me kide i bje 612 kile. Komplet do me thonë 5 kosha kanë rëndësi prej 612 kileve. Që do me thonë për me dhonë zeqat për grun, duhesh mi mbledh 612 kile grun. Që mi dhonën, që mi dhonën do me thonën 61 kg 200 gram zeqat. 61 kg 200 gram zeqat. Vrenja një ronë këta në mesele shumë precize, jo rasisht, po du do me thonë me milimetra mi kalzun. Për me dhonë zeqat për grun, du shmi mledhë 612 kg grun. Pre cilit grun, sa ta mledhë, du shmi dhonën 61 kg 200 gram zeqat. 61 kg 200 gram zeqat. Dhe kështu me radhë, nëse ki do me thonën 1200 kile, atër do më thonën jep zeqat 120 kile. Dhe kështu me ra do më thonën edhe për bereqetet tjera. Polemik djetarët kam bo sa ka zeqat në perime edhe në pem. A ka zeqat molla, a ka zeqat biberi, a ka zeqat patligjami. Dhe e dyta kam bu polemik djetar se a ka zeqat bereqeti i cilë është i bafqës, i cilë është e vogël. Kemi pa çdo bafqe, çdo shpi, nëse ka bafqe të vogël, a i do ma qini mjetë ndo një biber, ndë mjetë ndo një patlijan. Qinë dzerë 10 kg, 15 kg, apo pak ma shumë, apo pak ma tepër. Generalisht temi, në perime dhe në pem, që janë në për ara, jipet zeqate. Jipet zeqate, sepse kjo është në të mirën e fukarasë. Dhe domaqine e ka të drejtën që me zjedh mes dyjeve, ose e jep zeqatin me pem dhe perime në këtë rast, ose e jep zeqatin masi që ti shese, do më thonë e jep zeqatin me pare. E jep zeqatin me pare. Por për bafqet e shpis që janë personale, ati nuk ka zeqat, por ka drejt me dhonë sadaka, që ka dikush për shembull 20 metri katror, 20 rojnë biberi, 10 rojnë patligjona, ku e diqka une, në këta nuk e ka obligim me dhonë zeqat, por se jep sadaka nëse don. Jep sadaka nëse don.
Për pasë nëse atë bereqet që e ka mbjellë në oborin e vetë nuk e ka për tregti, atërë do më thonë këtë rast duhet që me dhonë zeqat masi që ta shite bereqetin ati vendi. E dyta, zeqati në hajvanat, në kafsh. Zeqati do më thonë jipet për deve, jipet për lop, jipet për dhen apo dhi, dhe caktimi i nisabe se sa dush me dhonë zeqat për deve është që mi pas 5 deve e tërma për me mri nisabin e zeqatit për deve. Për lop janë 30 lop për me mri nisabin e lop zeqatit për lop, dhe për dele janë 40 dele, edhe e njëta vlen edhe për dhia apo cap. Nëse ka të kush dhe më thonë në cjap apo dhi, atërë do më thonë edhe në ato e jep zëqatit një të formë. Që do më thonë, nëse i ki 40 dele, du ishë në qdo të 40 me dhonën një dele zëqat. Por nuk ban me bohile që para se të vjen një muj vakti zëqatit, me shku me prej një dele që të me të mejtë 39 dhe me stajep zëqatin. Kjo është haram. E njët edhe me lopt. Qka ban, para se të vjen vakti i zeqatit për hajvanatin që e ka, shkon prejna një dy gule, edhe të valone i kam 28, si kam 30. Kjo është hile, cida hile, do më thonë, është ndalume fetarisht. Zeqatit cida është për lop, për deve dhe për dele, edhe për dhia, është obligim që me dhonën nëse hajvanati kulosin në përmal. Apo kulot në përmal shumicën e vitit e një pakic të vogël e hanë në shtalë. Nëso është hajvanati, cilë është hajvanati shtalës, atëherë do me thonë njebë zeqat nga fitimi që e merë nga tomli dhe gjathi dhe gjize ati hajvanit, e jo në kryet e hajvanve. Pse, për shak se argjimi është më i madhë, edhe në këtë rast ki këto e ka për tregti, dhe jebë zeqatin e atimve hajvanatve sikur se me konën madh i thjeshtë. Sikur se me konën, do më thonën, sikur se me konën tekstil ajo, për shak se nuk e ka për hajvanatve të cilët hajvanat kulosin në për ledina. Do më thonë, nëse hajvanati kulos tanë vitin ledina, apo shumicën e vitit, e pakicën e hanë shtalë, atëre ki obligim me dhonë për e gjdo 30 lobë dhe një lobë zeqat. Ama, nëse janë për hajvanatve, që më dikush i ka 50 lobë, ama kur nuk i lëshon ledina, a i vazhdimisht ju blejnë ushqim të gatshëm hajvanatve, këtu në këtë rasti nuk jep zeqat hajvan, por jep zeqat nga fitimi që e merë nga këto hajvan. Do më thonë, nëso është hajvani i cili kulot, ka dalim, nëso është hajvani i shtalës, ka dalim. Hajvani i cili kulot në përledinat e malit, prej 30 lobëve jep një lobë, prej 40 deleve jep një dele, prej 5 deleve jep një. Nëso është, pra e vanve cili do të të rinë në shtalë tanë vitin, kur nuk den me kulot në ledina, atër do me thonën, jipet zëqatin nga fitimi cili bot nga e van. E jo do të të në kryet e e vanve. Pa ma parasysh sa do të ketë atër 30 lopa, do të ketë ma pak lopë. Edhe nësi ka 20 lopaj, nëse fiton për atimve, qëtë fitim, jep zëqat nga fitimi, nga pare që e merë nga ata lopë, edhe pësi ka ma pak se 30 lopë. Do bëllon dalimi është kjo. Mirë, zeqati në altan dhe argjent, në flori dhe argjent. Zaten do të të mikjasi i zeqati të bëhet me altan dhe argjent. Të që gjdo besimtar të ketë parasysh obligimin e ti që të mos elen mëzdore. Thot për nga meri, thot Allah më azogjel, o alledhine jek nizune dheheve o alfiddata, o ala ju në fikuna ha fi se bilillahi fe beshir hun bi adabin elim. Thot dhe ata të sët, marin dhe mbledhin, altonin dhe argjentin, përmendit Kur'an kjo, marin dhe mbledhin, altonin dhe argjentin, o ala ju në fikuna ha fi se billah, dhe nuk ja japin hakun e vet, dhe nuk ja japin hakun e fe beshir hun bi adabin elim, përgëzën me një azab shumë të rond të gjehenimin. Pasaj thot, jo me juhma alejha finari gjehenneme, fetukua biha gjibahuhum, mua gjunukuhum, mua dhuhurum, hadha ma kenestum li enfusikum, fedhupu ma kuntum teknizum. Thot edhe natë ditë në ditën e kiametit, atimve thot, altoni atimve dhe argjinti tyre, ka mu furgun bizjarë, ka mu nëzejmë bizjarë, ka mu nëzej, ka mu përgjit, aj altan dhe aj argjinti bizjarë, pse nuk ja kanë dhonë zeqatin.
Fetukua biha gjibahuhum. Edhe me aji altan kam u marrë dhe kam u vnu qka në balin e timve. Kam u vnu në ftyrin e timve. Kam u vnu në gjoksin e timve. Kam u vnu në shpinin e timve. Për me bo azab. Për me bo azab. Edhe Allahu Azza wa Jalla kam i thonë, hadha ma ke nëstum li enfusikum, fedhuku li adhabe bima kuntum të knizum. Kjo është altonet e cilë e rushi ju ndonjo për vete, e shtaj bahuri me azab me altonet me cilën altan e kini rujt për vete, se kini dhonë zeqatën. Që që kërtnimi është shumë i madhë, dënimi është shumë i madhë, për një musliman, i cili ka altan, dhe ka plotësur një sabin altonet dhe nuk e ebë zeqatën e vetë. Domthon azabi shumë i madh është për ata të cilët kanë altan edhe nuk e japin zeqatin altonit të vet. Mirë, nisabi i altonit sa është? Nisabi i altonit është 85 gram. Është 85 gram. Dhe çdo person, çdo domaqin, çdo domaqink e cila i ka 85 gram altan, e ka për obligim dhe farz fetar që me dhon zeqatin alti altonit. Pa marë parashysh se altonin e ka për zinet apo nuk e ka për zinet. Altoni është pasuri, e cila pasuri duhet me të cilës pasuri duhet me adhon zeqatën. Pa marë parashysh se altonin e ka meher apo nuk e ka meher. Nëse i ka 85 gram, e ka për detyrë dhe obligim fetar që me adhon zeqatën, ati 85 gramshit. Zeqatë i altonit është 2.5%. Do më dhënë apo 2.5%. Do të thotë nëse i ka 100 gram, jep 2 gram e gjims, vetëm. I jep 2 gram e gjims. Dhe një gruje erte për nga meri sallallahu alaihi wasallam, e cina i kishte 2 halka. Për nga meri sasa i kishte 2 halka të vnume në gru në dorën e vetë. Dhe i thakë soj gruje, aja ke dhonë zeqatin këti altoni? Që që një halka ka pas? Të cëti ka pas për zbukurim? Ka ardhën si ua rejni. Dhe dhonë 2 halka në dorën e vetë. Aja gruje ka thonë njo. Aja gruje ka thonë njo. Ka thonë për nga meri sallam, e ju surru ki, e ju sëvire ki Allahu bihima jo me në kjame si warejn e minna. Ka thonë, a ki qef që Allah Azza wa Jalla në ditën e kjametit me t'i bo di halka të gjenemi të zjarëmit në dorën tonda? Ka thonë, jo vëllahi, nuk du. Ka thonë, bismillah, këto janë për Allahun dhe për pejgamberin e ti. I lash këto për Allahun dhe për pejgamberin e ti. Nuk du, dhe nuk kam dëshirë që Allah me mdënu mu me gjenem për shak të altoni që e kam në dorën teme. Një ditë prej ditëve në dorën e vet i kishte bën dy halka edhe gruaja e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam Aisha radhiallahu anha. Dhe i tha pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, "Aisha, a ja ke dhon çka janë këto?" Tha, "Tha ja Rasulullah, këto i kam dy halka të cilët i kam drejt për me të zbukuru pa këti, për me të bëu më heshme, për më bëu më heshme për ti, o pejgamber." Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha, "A ke dhon këtin zeqatin?" Ajo tha, "Jo ja Rasulullah, nuk ja kum dhon zeqatin." Atëherë tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Atëherë jep ja zeqatin." Atëherë tha jep ja zeqatin, gruja e vet, gruja e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, e cila kishte bo, do të thotë kishte marr altan dhe kishte zbukuru për me u drejt pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, e urdhëroi dhe obligoi që me ia dhonën zeqatin. Do të thotë obligimi i zeqatit është atëherë kur besimtarit i bëhet 85 gram altan. 85 gram altan. Pa i bëu 85 gram altan, do të thotë nuk e ka për obligim me dhonën me bo dhomjen e zeqatit. Apo 559 gram argjent, srebra. Do të të nisabi altonit është 85 gram, kurse srebra, argjent që i themi, duhet mi pas 559 gram. Kur t'i bojt 85 gram altan dhe 559 gram argjent, atër besimtare e ka për obligim qka dhonjen e zeqatit. Apo të dijet, nësi ka për shemën 30 gram, i ka 50 gram altan dhe 400 gram argjent apo 500 gram argjent, shkon dhe i mon të argjentari dhe i logarit se këto dyjat a bëjnë sa 85 gram altan apo jo. Se dikush mundet me bohile dhe thot unë i kam 50 gram altan dhe nuk e përmenjë se i ka edhe 400 gram argjent, të cilat kur t'i bëjsh bashk dalin 85 gram altan apo are që i thimi. Do të thotë që besimtarit ketë parasysh. Mirë. Nëse altoni është 21 karat apo 14 karat, shembull, në shpinë e vet i ka 40 gram altan, 14 karat, i ka 15 gram të tjera apo më mirë thonë 50 gram të tjera i ka 21 karat. Çka duhet me bë? Ne i themi ti ke plotësuar nisabin e altanit.
e ki plëcu nisabin e zeqatit. Dhe duash që me dhonë zeqat 50 gram ari nëse i ki 21 karat, i merë dhe i pjeston për 2.5% dhe jep zeqat për 50 karat për 2, me 2.5% dhe i pjeston të argjentare apo të artare. Kurse argjendin njët e bën me 2.5%, sepse kur ti bësh bashkë këto dyja dalin 85 gram e tepër. E nëse dikush ka për shembol 21 karat ari, i ka për shembol 40 gram. I ka 40 gram. Atër dhe tëtë, nëse këto shkon dhe i logarit, do më thonë të argjentari me 14 karatëshin, i dalin për sëri 85 gram. Pse kur e pakson 21-shin 14, del për sëri 85 gram alta. Del për sëri 85 gram alta. Do më thonë pse 14 që e dopson karatashin e shton gramin. E shton gramin. Për këtë shak nuk i lejo që dikujt me shku me bo hile. Që dikujt bo hile. Apo, i ka 100 gram altan 14 karat, shkon dhe i shkrin ato, i ban 21 për me paksu karatajën e për me paksu gramin e altanit. Për me paksu gramin e altanit. Edhe kjo është hile. Që me zbrit për 100 gram, me zbrit për shumë 40-50 gram. Dhe njëta është, do me thonën, altanit i cili është 21 karat, nëse shembulli ka 50 gram alta 21 karat. Shkon dhe ati 50 gramit ishtin alloj. Ishtin alloj dhe me alloj e ban 85 gram. Alloj është një smes, janë do kokra të verdha që duken si ari, që janë do më thonën kanë përbërjet në veti, ka pak argjent, ka bakër, ka mesing dhe disa metale tjera, të cilat e paksojnë dhe e dopsojnë karatajën e altanit. Që do më thonën artartë, kur dënë me bo prej 21 karat, në 14 karat, ishtin aloj. Ishtin aloj për me dopsu karatajën e arit. Dhe nëse diku shika 50 gram altan, dhe shkon të artare, dhe ishtin aloj, për me paksu karatajën dhe për me shtu gramajën, i themi përsëri e ki obligim me dhonë zeqatën, se nëse të bonë 85 gram, atër e ki obligim me dhonën 85, për 85 gram, dhonën 2.5%. Mirë, unë e sot të interesova në berëzën e arit, dhe më thonë, arit dhëtë me dhonë, altonit dhëtë me dhonë zeqatën si pas berëzës, nëse dhonë me dhonë zeqatën me pare. Sot për shembo, me shku mi ble 85 gram altan, 14 karatësh, kushtën 1955 euro. Sot, si pas berisës sotit, unë u lembrova, do më thonë, interesova pak, kushtëki 1955 euro, 14 karatësh. Me blej 85 gram altan, me 21 karat, kushtën 2975 euro. A e vërejnë i dalimin? 14 karat kushtën 1955 euro, 21 karat kushtën 2975 euro. Që do me thonën, zdo kush, i cili i ka në gjepin e vetë 1955 euro e tepër, jep zeqat. Jep zeqat. Kush i ka ma pak, se ka obligim me dhonë zeqatën, përshak se se kam bush një sabin e zeqatit. Mirë, ale jo të me dhonë zeqat, a i cili i ka 1000 euro. Po kalujem shta shte parët. Se lidhe do më dhonë parja matët me altanin. Se si kina me ditë me pisa pare du të me dhonë zëqatë dhe sa pare nuk du të me dhonë zëqatë. Kretë këto lidhen me altonin dhe lidhet me berëzën e arit. E jo me dolarin ahip azrip, dhe tëtë apo me euron ahip azrip në berëz. Pse kretë këto kthehen në esencë, kthehen të arit dhe argjenti. Do bëdo shumica e pareve esencën dhe preardhën e kanë nga arit dhe argjenti. Për këtë shak do më thonë maqën e nisabit të zëqatët e bëjmë me arit dhe argjent. Harovat pysë sa kushten me blej, do më thonë nëndë, sa kushten me blej argjent 559 gram, po inshallah do të intereson dhe do të përmendim nesër. Por kryesisht temi, çdo kush i cili sot i ka në gjepin e vetë 1955 euro e tepër, e ka për obligim do më thonë që me dhonën zeqat. A i cili ka 1800 euro, a ban me dhonë zëqat? Ban me dhonë zëqat dhe është e mira që me dhonë zëqat. Por se nuk e ka obligim, nuk e ka farës, për shak se nuk e ka plëcu zëqatën.
Dhe njëta vlen me personin i cili ka 1950 euro në xhepin e vet. Dhe shkon një muaj para se mjar vakti zeqatit, shkon edhe blen një frigider 500 euro edhe jesi si 1400. Që do me dhëmë ban hile për mos me dhëmë zeqatin, i cili zeqat është shumë pak, 2.5%. Për 1000 eurove do me thonë 1.25 euro. Për 1000 eurove në xhepin tanë që i ki dush me dhëmë zeqat 25 euro, që janë do me thonë 1500 dinar. Allahu Azza wa Jalla t'i ka bo nasip 60.000 dinar, dhe për 60.000 dinarve t'i lip 1.500 dinar. Edhe na me gjithë këtë do me thonë e bëjmë gabimin e madhë, na mashtron shejtani dhe meritojmë dënimin Allahut Azza wa Jalla vetëm pse mashtrohemi për 1500 dinar, që janë domethënë shumë pak në krahasim me atë që na e ka dhënë dhe na ka bënë nasib Allahu subhanahu wa taala. A ka dikush dhe një pyetje të ari dhe argjenti, pasi që janë mesede pak më delikate, do të thotë ndoshta diçka kumblon pas sqaruar edhe ju intereson më hollësisht. A? Po. Ajo do më thonë është mal që vjen në radhë, që është ta përmendi. Po të altoni të argjenti. Mirë, nëse diku shiko 85 gram altan prej 14 karat, a du të me dhonë zeqat? Po. Kur të ebë zeqatin 2.5% e banë si pas hesapit të 14 karatëshet. Se përshem me ble altan 21 karat që mbo dhe ki 35 euro, me ble altan 14 karat ndoshta e ki 28-27. Për qatë kur ta e për zeqatin për 14 karatshin i je parët 2 gram e gjim sa kushton me ble 14 karat, jo 21. Nëse ki altoni 21 karat i je parët sa kushton me ble 21 karatshin. Tama? Këtë se përmejnë dhe unë në fillim, po shtash ndërko po i potencoj. Nëse diku shiko 200 gram altan 21 karat, sa gram altan du të me dhonë zeqat? I ki 200 gram edhe 2.5% du shme dhonë zeqat. Pi 200 gram, sa është 2.5%? 5 gram. 5 gram të lejot mi dhonën prej altanit, si kurse shembo dhe jeb një unos 5 gram shë altan zeqat, lejot me dhonë pej pareve që i ki, që më staprishish altanin. Dhe tham edhe zineti grujës ka zeqat. Nëse ka, edhe një meselë tjetër, nëse është zineti grujës meher, obligimin e zeqatit të zinetit e ka me dhonë në gruja, se ka për obligim buri. Pse? Sepse mehri është pasuri e grujës, nuk është e burit. Dhe ajo e ka për detyrë me dhonë në zeqatin ati mehrit. Përvec se nëse donë buri me ndihmu në grujës e vetë, pa, thot jo e gruja, mëse prejsh ti mehrin tonë, të ka me ta pakujtu në zeqatin. Por se nëse buri për shemë qëllon tek mejne, thot, a është e jotja po, qka të ushban, gjindu vetë. Aja ka për detyrë dhe obligim, pi 85 gram, që do më thonë me i dhonë 2 gram e gjimë saltan. Si djaboj, qka djaboj punë e vetë, se mehri është pasuri e vete. Donë e hargjon, donë nuk e hargjon, donë një aje burit, donë si aje burit, ajo është e veta. Po e potencikët sidomos të mehri. Altoni cilë është për zbukurim, cilë në ka bli buri vetëm, edhe atë altan, zeqatën ati altoni e ka për obligim me dhonë buri, se ajo pasuri është e burit. Cilë një ka dhonë grujës që mu zbukuru me atë. Për vetë se nëse ja ka falë dhe thotë, i bëndë qka dush me te. Edhe pse do më thonë, gjdo burë kërja jepë grujës e vetë altoni, se jepë me njetë me amorë mas një vjedre. Por se do më thonë, zeqatën ati altoni e mban për gajle dhe detyrë buri. Sa jo është mbikëqirë si asaj. Përvec se të ari i mehrit, obligim i dhonjës ati zeqatin, do më thonë, e ka gruja. Dhe njërë, 14.21. Po. Nëse i ka 85 gram altan, 14 karat, e jep zeqatin, atë sa kushton mi blej, 2 gram e gjimës ka 14 karat. Nëse ka altanën, 21 karat, e jep zeqatin, atë sa kushton mi blej, 2 gram e gjimës ka 21 karat. Sepse dalojnë në qmim, 14 karat, 21 karat. E, do të përmendje edhe meselën e lotit, edhe meselën e asaj, e gurzive që vënon në altan. E kini pa, do më thonë, blenë zingjirë gruja, edhe ka, do më thonë, për 20 gram, vendosht e i ka 3 gram gurzi.
apo 14 gram gurzi. Këto mesele po i përmendin xhamat se i kanë përmendur ulemajna për librat. Dhe këto mesele që jam të i përmend janë mesele që para 1200-1300 shekujve janë përmendur për libra, edhe është mane që dikush sot mos mi dit. Edhe nuk ban që muslimoni mos mi dit këto mesele. Ta ketë parasysh se altoni ka edhe gurzi, altoni ka edhe diamant, që duhet me do gurin për diamantit. Altoni ka, do më thonën, ka edhe aloj. Do më thonë, ka edhe aloj, ka edhe lot. Altoni, do më thonën, ajo që ngjitet altoni nuk është altan 100%. Altoni 21 karat. Ngjitet, do më thonën, me lot i cili është 8 karat. Ndoshta, një narukfice cili është pak ma e gjon, duhet me ashti 1 gram, lot për me ngjitat. Loti është, do më thonë, special altan që e ndrejqin argjentart për të ngjit altonin. Ama jo duhet me konën 8 karat, edhe ajo ka, do më thonë, bakër edhe ka disa smesa tjera që me lidh altonin me altan. Kur kutët me altonin, do më thonë, 2 pjesë, për me ngjit këtë pjesë, me atë pjesën tjetër duhet me konën një smesë maj fort, e cila nuk është 21 karat, edhe shumicën e rasteve nuk është 14 karat, është ma pak. Pse? Për me lidh altonin me altan. Dhe këto mesele që pe i përmendi, do me thonë, jam konsultu me argjentar profesional që me ditë muslimonit se si duhet musjet këta. Se të altonit, do me thonë, ka shumë hile të mdojt e cëtë shumica njerëzve nuk i din që bonë në përpunëtëria të altonit. Edhe gjdo kushtë të duhet mi pas parasysh. Edhe po thamë, nëse ka altonit, do me thonë, aloj, cili është 1 gram, mbrenda 20 gram shit. Ajo bëhet më pjesë e altonit, se në thejna në 14 gram ki me dhonën si 21 karat, e 1 gram ki me dhonën si 8 karat. Pse? Regullin shëriot është me të sale bishej i eha dhe hukme hu. Gjdo sen që në gjitët me një sen tjetër dhe hu pët ati, thot e merë hukme në asaj. Bëhet e një cikur se me konë 21 karat. Edhe psa jo 1 gram që i cilin është në gjitë ati, është ma pak karatash, e merë hukme në asaj ma të madhës. E njëta ndodhe dhe me gurzit. E njëta ndodhe dhe me gurzit. Edhe këtu kam një vërejtje për altanxhit. Që kur e shisin altanin, gurin e shisin si kur altan. Kur e blenjë si dvjetër, ja qëtë gurzit, nuk ti blenjë. Kjo është haram. Ose kur ta shetë, shite veç a veç, thuj 3 gram guri herë 15 euro, shembol, grami, dush mi pagujt 45 euro plus altanit, ose kur ta shitish 30 euro si altan, edhe kur ta blesh, dush mi a blesh si altan. Nuk lejo që do me thonë t'ja shetë si altan, a kur t'ja blesh, kur është t'ajnë zarë, t'ja nëzirë i shgurin të shkëto meri se kjo s'ka blerë. Nëse një unos i ka 5 gram are, e ka 2 gram diamantin, diamantit i ipët veç zëqati, are t'i ipët veç zëqati. Pse se qaj 2 gram diamant ka mundësi me kushtu 100.000 euro. A 5 gram unose, cilë shumë e vogël, kushton shembol, ka 30 euro, në të kushtoj 150 euro, 200 euro, hajtë. Nuk ban me bo hile ti me bo, me adhon zëqatin si 23 gram altan, por se du shme dalu, 5 gram are, 2 gram diamant, do mëdo për 100.000 eurove, do mëdo du shme dhon 25.000 euro për gurin që i kin dor, a du shme dhon, do më thon 2.5% për arin që i kin gisht. Pse më ndodhë kjo, a ka musliman që dhe të bëjnë 100.000 euro diamant, ka. Ama çka, a jep zëqatin si 100.000 euro, apo jep domethën zëqatin thjesht? Ja, shumica domethënën bëjnë hile dhe japin zëqatin si të thjesht. Këtë meselë domethënën duhet me dallu. E njëjta ndodh edhe me parët. E njëjta ndodh domethën edhe me parët, nëse po. Tek guri. Duhet të thjesht, por guri shumë. Po. Guri, i bën thjesht. Tek e bëj ata gramosh domethën. E jep në gramosh zëqatin. Ja jep zëqatin në gramosh. Njëtë meselja e pareve. Meselja e pareve, do më qdo kush i cili i ka një sabin, ka pare, sa me blejt 85 gram altan, e ka farz obligim me dhonën zëqat. Do më thonën, si e përmendëm, qdo kush që ka më të e për se 1.955 euro, e ka për obligim me dhonën zëqat 2.5%. Që do më thonën, të ka për 1.955 euro, për afërsisht 4 euro e 80 cent dhëtë me dhonën zëqat. 4 euro e 80 cent. Që i bje, do më thonë, me dinar, 230 diçka dinar, 35 dinar, 230 dinar zëqat.
Ia. Po, hemen 300, domnul, dice ne mir. Ndërhyrje e mirë, domnul, që për afërsisht 280 apo më mirë, thon, për afërsisht 5 euro. Domnul, çdo kush i cili ka 1955 euro të palumë të shtëpia e vet, duhet me dhon zekat. 2 presje 5% prej asaj. Mirë. Nëse i ka parët, ama i ka dhonë të qëtërkush barqë, i ka dhonë, shembull, i ka 2000 euro, ja ka dhonë në dikujt barqë. A du të me dhonë zeqatë të parët të se ti ka dhonë barqë, apo ja? Dhe të thotë, zeqatin e ki për obligim dhe detyrë me dhonën, nëse ai i cili ta ka marë barqë, nuk të ka thonë shkrye në akëll. Nëse të ka thonë shkrye në akëll, atëherë do më dhonë se ki obligim me dhonën as zeqatë. Se ka do bërgjli, ti i merë 2.000 euro, 3.000 euro, do më thonën, të vjen kohët e dira i ajep, kur të vere vakti me shku me marë, thotë shkruj në akëll, të japë dhe njerën me. A kjo shkruj në akëll, do më thonë, së ti jep kur. E që se ti ka marë parët, a ma del prevarant, renavec, e që se ajë së këthen pare bërgj, ki du njohë si ka bërgj, edhe ti atër do më thonë se ki për obligim me dhonën zëqatin asaj parës. Nëse është prej atimet të cëtë, ki i mitë se kimi dhe marë parët. Edhe ki pare me adhonë zeqatin atimve pareve, e jep zeqatin. Si kurse ka njerës, të cëtë i kanë 5.000 euro, ka ardhë diku që ka li 5.000 euro, ja ka dhonë. A më kje e din sigur se ato 5.000 euro, ja ka komi aksi prapë. Edhe që kanë dërko i vjen vakti me adhonë zeqatin. Ki i ka 5.000 euro, a me i ka të dore që tërkujtë. A më s'ka pare qera për me adhonë zeqatin atimve 5.000 eurove. Që ka banë këto? A shkon merë borç, apo jo? Nuk i ka obligim me shku me marë borç. Por se zeqatën atinve 5.000 eurove, e merë, do më thonë, e jep kur ti marë ato 5.000 euro, dhe e jep për krejt ato vjetë që nuk i ka dhonë zeqatën atinve 5.000 eurove. Sikur se 3 vjetë i ki pas 5.000 euro në dorën në tjetër kujtë, kur ti marësh ato 5.000 euro prej ati personet mas 3 vjetëve, e jep zeqatën atinve 5.000 eurove për 3 vjetë. E merë digitronin para vetës dhe e shë 5.000 euro do më thonën pjestin që edhe një mesire tjetër se si bot do më thonën e sapi i zeqatit nëse i ki 5.000 euro ku shko digitron para vetës apo telefonit a qene që praktikisht të mësë një mesire se si bot e sapi i zeqatit nëse zdo një mi kalzohë që sa pare i kini në gjep që me pas tajno do të më mësu vetë me bo e sapi në zeqatit që mos va dije kur kush do më thonë se kush është milioner, kush nuk është milioner. Shembull një ki 5.000 euro. E ban pjesën për 40. Edhe del se sa i ki do më thonë për obligim me dhonë zeqat. 125 euro. Do më thonë, sa do pare që ki në gjepin tonë, edhe 5 milion euro. E ban pjesën për 40, del matematika e zeqatit tonë. Nëse s'don mi kallzu hoxha sa pari ki, nëse don mi kallzu, atëherë do të thonë shkon te hoxha ai ta bën matematikën. Nëse i ki 2000 euro. Nëse i ki 2000 euro, përsëri e pjeston do të thonë për 40, do të thonë 2000 pjesëm për 40 del sapi 50 euro se çat. Do të thonë mi dhonën 50 euro se çat. Kjo i bën do të thonë 2.5% i asaj. Edhe do të thotë se unë e maherët bona dalash matematikën e kësaj, se mi hiki meselja e pjestimit të zeqatët me numërin 40, por si do qoftë, ajo që është, do më thonë, si vlerë e vërtet, si matematikë e vërtet, se çdo pasuri që i kinë gjepin tanë, e pjeston me 40, edhe del hesapi i zeqatit tanë. Që do më thonën, sa do që ki pare, merë i njehi, i numëron mirë, edhe i ajep zeqatin në ditën e zeqatit. Zeqatit obligohet një herë në vjetë me dhonën. Edhe çdo parës, nëse donë me adhonë zeqatin, ajo parë dhëtë me fletë në shpinën tonë dhe një vjetë. Nëse shembol, i kje 10.000 euro, a më punën të rekti, këtë mu i kje bo 10.000 euro, mas 5 mujve falimentoj firma. Pupe. Carina ta morë malin, ta ka shkrujt një dënim, kojt i shka unë, pupe. Se ki për obligim me dhonë zeqat, se qëta 10.000 euro nuk kanë flejtë e ti një vjetë. Për qatë prej kushtëve zeqat, është hawaran el haul, që pasuria me ndejt një vjetë.
Ama çka, nëse dikush është tregtar apo ka pasuri dhe punon me pare vazhdimisht, edhe vjeti ka pas 2000 euro dhe si vjeti ka 2000, edhe i ka edhe 10.000 tjera me cilat punon non stop, kur dhere vakti i zeqatit e mbledh kitë pare që i ka për momentin, nuk vetë se që më thotë, o gjo që këto 2000 euro kanë flet një vjet, a më shtot 8.000 tjera shkojnë e vinë si marrë vesh asune. Atër themi, nëse i ki 2000 euro më tepër e mbledh kitë pare që ka i ki në shpijën tonde, që ka i ki të bërgjlit, që ka i ki në malë, që ka i ki kështu, i mbledh krejt edhe i banë e sapë. Edhe i banë e sapë e pjeston me 40 edhe del e sapi i zeqatit tante. Dhe kjo është do me thonën ajo që duhet me pas zdo musliman edhe që të mos boje hilën zeqatin e vetë. Tjetra që është zeqatin në madhen e pasurisë. Zëqatin në madhin e trektis, do është ta me thonë. Zëqatin i cilë është për trekti. Kurse mi për trekti, këto është hinë keret për trekti, hinë banesat për trekti, hinë do me thonën televizora dikush shet dikush do me thonën ushqimore dhe kështu me radhë. Mirë. Zëqatin i kësa i jipët, dalon në dy forma. Dikush ka banesa, ama nuk i ka banesat për të shit, i ka banesat për me dhonë me qira. Si du të me dhonë zëqatën? Dikush do me thonë i ka 20-30 banesa jep me qira, nuk i shet. Atër themi, zëqatën e jep prej pareve që i merë nga qiraja. Shemullaj, gjdo vjet i merë 20.000 euro pare prej qirajave, edhe jep do me thonë zëqatën për qëto 20.000 euro. Edhe pse banesat e ti ndështë ta vlenë 1 milion euro. Ama i si ka për të shit. Amaj nuk i ka përshit dhe nuk jep zeqat për 1 milion, po jep zeqat për 20.000 qdo vjetë. Për vetë se nëse i ndzirë në shqitje, e një tablin me personin i cili ka ndrejt që ndërtes, e cila ndërtes është i ka banesat në shqitje, pse aj du të me dhonë zeqatin atë sa i ka kushtu ndrejt që e banesës, apo atë sa kam i kushtu shqitje e banesave, pse për shak se themi se aje e din se 1 metrë katëror shite 800 euro. Shemë momentalisht në shkop. Dhe aje e din se prej 20-30 banesave që i ka vonë në atë ndërtes, do me dhonë ka mi marën 1 milion e tepër. Duhet me dhonë zëqot për 1 milion e tepër nëse i ka parët. Nëse nuk i ka i e parët, maj se ti shesë e banesat dhe ti marë e parët. Kjo është do me thonë nëse e ka malin për tijaret. Dallon është malli prej mallit, nëse është mall i cili ka mundësi që fukaraja me përfitu nga ajo, jep zeqat nga malli i vetë. Sikur se dikush punon, bën tregti me makarona. A bën me dhonë zeqat prej makaronave ajo, jep zeqat prej makaronave. Ama nëse dikush shembull, bën tregti me kundra, tregtari kundrave është, a bën me dhonë zeqat kundra, bën me dhonë zeqat kundra. E pjeston mallin e vetë, e bën hesab, se i prej 1000 parve kundra mbin që ka që par kundra me dhonë zeqat, i jep zeqat qaq. Apo e ban vlerën e shumës së kundrave. Si për shemë dhe i ka 1000 par kundra, ama qka ban e kur të vire vakti zeqatit, nuk jep zeqatën prej kundrave që janë ka 30 euro, pa jep zeqatën prej kundrave që janë ka 10 euro. Shko një jep të kinës, zeqatën e kundrave nuk jep prej mallit Turkis. Shemë që ka dalim edhe këtu hile ka. I themi, ose jep e zeqatin me pare, vlerësoj ki për shemë 20.000 euro kundra në dyqanin tonë dhe jep zeqat për 20.000 euro, ose është pjestojë në bazë vlerës e kundrave që i ki. Si kur të altoni, nuk ka mundësi ti të kesh do me thonën 21 karat altan, ata jep zeqatin për 14 karat. Nuk ban, dush me dhonë për 21. Pse vlera dalon njëna për tjetërës, dalon qmimi i kundrës e kinës, dalon qmimi i kundrës e Turkijës. Për qatë dhe më thonë, në këtë rast e banë vlerësimin bazë të asaj që e ka. E njëta vlenë për personin i cili dhe më thonë punon me madhë, i cili madhë banë trekti, e cila trekti nuk i banë dobi fukarajës. Sikur se dikush i cili shetë izolime për shpi. A tjetëri shetë shembull kabelat televizorave, ki tjetëri shetë televizora, apo dikush shetë kodit qka unë, ndë një madhë kamera për shembull. Apo telefona, a ban me dhonë zeqat telefonin? Ja, zeqat se ne jep telefonin. Por se jep zeqat, sa është vlera e telefonave që i kinë dyqonin tonë.
Nuk i mundësi me dalë të mbit pazar, me thonë, ajde fukara, i kam ja 20 telefona zeqat, dhe fukarave t'ju shpërndoj telefona, edhe unë e sasi zeqatën e telefonave t'mi. Ja, për atë i cilin punon, do më thonën, me vlerë, cila vlerë, nuk sjellë dobi të fukaraja. Dhe edhe pse dikush mundet me thonë, ai ka mundësi me marë telefonin me shit dhe mi bo pare, jo, ne thëmë i tishit e telefonin se ti e telefon gji. Mos e ban fukarajnë telefon gji, shtaj. Mos e shti fukarajnë me shit, do me thonë në kundra, pakon shit si kundra, vaj. Sikur se do me thonë dikush mundot me bo ket, që do me thonë me manipulu me qështjën e zeqatit. Por se themi, zeqatit i për një formën, e cila form i sjell dobi fukarajs, edhe tjetra zeqatit do me thonë në katë, jipet vetëm në gjona, e të cilët gjona nuk kemi na tregti, nuk kemi do të thotë përfitim. Për shkak për kësaj po e themi se ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Laysa 'alal muslimi fi 'abdihi wala farasihi sadaqa." Thotë muslimon nuk i ka obligim me dhon zeqat në robin e vet, edhe çka në kafshën e vet. Domethënë për kerin çka e ki personal tonë, nuk ki zeqat. Për shtëpinë që i ki për vet, nuk ka zeqat. Për robin që e ki për vete, nuk ka zeqat. Edhe nëse është keri 1 milion euro. Edhe nëse të kushton shtëpia 2 milion euro. Nëse nuk e ki për tregti, nuk ki zeqat. Pa më parasysh sa kushton keri atë. Ama nëse është për njerëzve i cili do më thonë i merë keret, i gran një of, dy of, tre of, edhe i shetë më njerë, kjo është të gjirë më i kerave, nuk e ka ble keren për vete. Sikur se dikush bank shtonë. Vjen, kur vjen koha e zeqatës, shkon blen 100.000 euro, kertat e kam për veti, që ato 100.000 euro mos t'i shtijen në sopin e zeqatit, dhe pasi që t'kaloj një muj mas e sopin e zeqatit, koha e zeqatit, a shkon e shet atë kërë, a pet i mere dhe i shtin gjepin e vetë, bile 110.000 i ba. E shet 110.000 euro ma shlejnë. Kjo është hile dhe është haram. Dhe kjo është manipulim me zeqatit. Këto ishin disa mesele shkurtimisht, që nëse inshallah zotë do të shpjegojmë se kujt i takon zeqatit dhe kujt nuk i takon zeqatit, por se sot i përmendëm disa mesele, të cilat mesele kanë të bëjnë me nisabën e zeqatit, me llojet e zeqatit dhe kështu me radh. Allahu qof razi për sabrin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nëse dikush ka diçka të paqartë, le të urdhëroj. Ajo drejtë, ne diskutojmë për çfarë? Njëtë. Unë këshiram. Dushmë më ka thënë se drejti po. A 20% ja di ja di 20%. 20% është. Pse 20% shans. Pse domethënë është prej modrave, prej bereqetit të cilat nuk ka angazhim të njerit, drithi. Drith, a ka angazhim? Po jo, ajo korja nuk është, domethënë nuk shtin në sapin angazhimit. Po jo, domethënë një vjetë, duhet me ndajt një vjetë për t'jabë së gjallë. A ti e ki mjëllë e korë dhe e banë, mjëllë e ha dhe së zemë të motë. E, do më thonë, rinë një vjetë të para të altoni edhe të argjente. Të bereqeti që delë prej tokës, du shme adhonë atë ditë kur të amarë shë bereqete. Nuk do me thonë një vjetë. Du shme adhonë qatë ditë bile, më njëherë. Edhe ato 10%. A? Shkisë të angazhim. Po jo të kardën. Ajo ka më angazhim ma shumë se... Jo, këshirëm, drithë e disë jashtë. Qëtën e si marve shumë, do më dhonë se si shko procedurat më smazë për të madhe. Po grunë një drithë, unë e sa e di, shkon do më thonën e gjunë farën. Masën e shkon e laron. Mi që tje, me leru, mi funksalitë, ku, bërë dhe gjunë dhime. Ajo do më thonë është normale. Atë çka procedurë kanë bërë edhe atëherë. Ama nëse është për çfarë për bereqetit të cila duhesh minet me crev aty. Duhesh me përskat disa herë. Edhe gruën e bile të përskat. Ama nuk e përskat minë. Jo, atë dikush po, sa drogat e përskat. Ama ato fitojnë kilash, mëse ne bëhet më shumë kila, më e madhe bëhet. Për çat gruani domethënë ka 10%. Ja, 10% unë çaj. Do me thonë, kjo është e caktuar me shariat. Se pa ndej do të thotë. Shërim, pi 612 kg, duhet të thonë 61 kg. Çka të kanë ardhur në hedije? Sallallahu alaihi wasallam, mos më pas shu dim. Ti si kishe pas çat? Po ju mos e kishe mbjellë atë. Si? Mos e shpëtu më atë. Po pse e ke mbjellë ti, ke marrën edhe 500 diçka kg të kanë më. 540 kg i mërti i qënë shpi,
60 kg jep fukaras. Po gjot. 10. 10% kem pa angazhim, a 5% me angazhim. Po. Më vjen mirë shpjegoj apo çfarë? Se ja, është në bash. Ti ti bën çfarë? Ti do, ti hojtën pa shumë. Po. Kompila të të me dhe që të shme shku mas të mi punu, një të të dhe që tali kompila, e shë angazhim një zora, po? Po, angazhim është, edhe pasulin njët, edhe kalomoqin njët, edhe së që kletin se di shtash, farën e zes, farën lullën e djelit, a ka angazhim lullën e djelit, a s'ka? Po, ve kanë ketë, të ketë kanë të përbërë, në qatë e di që kompila i kohë, Une, do më thonë, une e kalëzë kështu na. Gjdo bereqet, i cilin mjëllet dhe nuk ka angazhim njëre, nuk lip me evadit, nuk lip do më thonën me shkund, me ndejt ati njëre, me punu, me ja hek rajnët, me ja i kopilat, që ka i thënë onës, që ka i dalin. Atër do më thonën, jipet 10%. Nëse ka angazhim, dush me shku me punu non stop, me ja hek kopilat, me ja pastru rajnët, me ujt, me vadit, me motor, po dush me shku me stërpik, po dush me gjujten ase, qka i thënë asaj? Veshtaqka, ha? Dhe kështu me rath, atër asaj e 5%. Ama grunin që ti shkon veç e gjunë që ti farën, edhe shkon ma sa mujve dhe grunin, shta nëse di edhe si shkon procedura e mu grunit, kur qeket, do më shkon vetëm kombaj e mlejt edhe ti përshemën i merë 600 kile pi kur gjoj që në të shpja jote pëse di apë 60 kile. Da konsiderojsh mirë këtë kohësh, më ndonë një mjekë së kohënë të të edhe këta lujsh më vërë 600 kg mirë, që se me e pakurë? Ja, gruni. Kokrës gruni. S'kina pura me gruni. Dhe... Si? Kepa. Qepa i ka, dhe më thonën, ka zeqat. Jeja, do më thonë, qepa shtash dush me shku me ujtat, me... 10% një e pa ta. E, 5%. Po. E, qka vëjtë? Ma, kjo të një nëmërin, që jam nga një të më të mërin që atë që të lirë. Po. 10 dinar të lirë. Këshirë me dhe një dinar me konën, aja e ka atë zëqatën e vetë. Kur ta mledhish një, dalin shumë atë, pika bëhet deti, thajnë. Ti me konë një dinar të shtu si kështë punu kjepën, si kështë mjela, ajte. Për mjaltin, nuk ka zëqat. Për vetë se nëse e ka për të gjaret, ja jep dhe më thonën pi pareve që fiton, i ki fitu 2.000 euro, i ki bo, për që më vakt, e ki plëcu sasin e zëqatët, ja jep dhe më thonë 2.5%. Pa. Nëse ki i vet me hongres, në s'ka zëqatë. Ja, a i cili ka 10 kosh, a s'bëjnë shumë? Qëka janë 10 kosh, a kur gjo? A i qikori që... Në qëna zëqatë, tu kalzu këtë qëka biznisi. Këshirëm se, o shmirju mi kalzu. Angazhimin se ose të dhe të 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 Nëse palon, nëse s'palon, shna është? Si më s'paloj, më të në e këmë. Unë dhe shumë mi në gazetë. A më një sentë, unë e përtham edhe një sentë. Ajë që s'palon, se punon atë punë. Të folë mi ka dhe shpirti, më thënë. Me konë që s'palon, se kështë punu atë punë. Ka logari, ka e sope, e punon. Se për ndryshë e kështë ndru profesionet. Nodë që ka bletë. Nodë përshishë atë zë vjetë, në këtë zë vjetë. Dhe vjen koha e zëqatit. Pa. Ti dush me adhon zëqatit.
Po. Dhe mos ta sjetojmë më ata kur blejmë mallin ku mëson sporë, s'kam të jap zëqat. Po. Sesh. Ai mall çka blet. Si duhet më dhon zëqat? Duhet më dhon me vlerën e sa u ka blet, po më vlerën e sa do të shitet. Kur e ki parasysh se nuk e ke të sigurt shitjen për shkak se ndryshon çmimet apo po ishet malli apo X punët i na ke punët e tij siç është. Po. Për momentin derisa e ka mallin mall e jep vlerën që e ka blet. Për shkak se nuk e din se sa do të shitet. Edhe nuk kurkush nuk i garanton atij se ka me shit mallin. Se edhe mim do të thotë si mesela e kam përmendur lemoja se dikush që më ka 1000 euro më. Ama kit pasurinë që e ka pas e ka investuar çat mall e bën Maqedoni mallin, ndron një leç i jet mallin në magazin. A 1000 euro ka investim. Çka bën kë? Për cilët 1 milion euro, dhe më thonë, du të mi dhonën bajgi pare zëqat. Bajgi pare, dhe më thonë, i bje me dhonë zëqat. Atër në këtë rast, shka banë ki person? Dhe të thotë, atër në këtë rast, nëse ka pare, jep zëqat. Nëse s'ka pare, jep, da, ka me bo, ka me prit, kur ta shisa atë mal, ka me dhonë për ketë ato vjetë që ka s'ka dhonë zëqatën ati malit. Ka me dhonë të pëtanë. Se dikush blenë 1 milion euro mal, edhe s'ka ma pare, kur gjonë gjep? 1 milion euro mal, ka, s'ka kesh, kur gjonë. Plot ka që si trektar. Ka 5 milion euro mal, a me ali 5 milion euro ndështë si ka kesh në gjepin e vetë. Se kitë mandi ka shti parët, edhe qka ju ka bloku mali. Vjen një liqë në drishan, jetë mali. Apo i mbet në dogon, jetë 5 muj, një vjetë jetë. Në dogon, a i ka me marë, ama ka pare, edhe si ta marë, më njerë ka mu bua 5 milion euro. Ama për momentin ndështë ti lip 100 euro bere se s'kam heq. Që shto trektia e ditë e sodit. Në këtë rast, a i do me thonën, kur ta merat mal, kur ta shesë e jep zëqatën, nëse s'ka më për momentin, ama e shkruan si vjet kam për shembull 20000 euro zëqatë për çato 1 milion, për shembull. 2012 20000, 2013 20000 euro, kur ti shesë ato, aty për 5 vjet do të mbledhë 100000 euro me dhënë zëqatë. Edhe jep këtë për mua një. Ne s'i dhoni Gjorgj të korë zëqatë. Në ditën e xhenemit kanë më përzhit atë altonin, edhe ka ftyra, ka çafa, kanë më kënaq. Dhe kështu, nëse të mallë e kam të dhimi, mallë në cili jetë pa u shqitë, dhe i e i sigur që më në punë është të shqitë e shëtë mallë, pa i kësë shkaqë, i ka rënë mallë, ose u ka krysh mallë, ose e ka zonë vlogë, dhe qka dhe ma nuk shqitë e mallë, dhe të më dhe zëqatë e jo. I jem zëqatë. Edhe pse... Ose e fugë, ose e jetë pa para, më në magazin të arrujsh, më stjabë zëqatë, ja. Dush me dhonë zëqatë. Ma i se... I sigur se nuk shqitet e malë. Edhe nëse i sigur se nuk shqitet e malë. Nëse e runë në magazin, e runë me 5 drina dhe me kima nështa. Po dhe kate, pëse për? Ka u që të shqitet. Ha? Ka u që të shqitet. I bitë ka që të shqitet. E pa atër, e jep zëqatën. Ose e jep zëqatën ati malët kur ta shese. Për qatë malë. Ama njeri cili do më thonë punën me trekti, kur të vjen dita e zëqatit, e merë mbledh krejt mallin që e ka para vetës. Shembo dhëtë, kam dyqan, kam 1000 artikla, qdo artikl ka 1000 mustra, për shembo kam që ka qaltan, kam që ka që argent, kam që ka që pare kesh në gjep, që ka që mi ka në borç, që ka që i kam borç dikujt, se ka dikush edhe ka borç, i fshinë ato që i ki borç, ato si jep zëqatë. Dhe në kur të mledhe shketë malë dhe se aki diku i 5.000 euro zëqatë për që të borç. Për që të 5.000 nuk jep zëqatë se dush me adhon njerit. Edhe shko ma shpet jep ja, se edhajnë do shte e pret malin e vetë. Dhe të të njeri kryesish kur tjep zëqatë e merë krejt malin e vetë e mledhë edhe qka e jep për qdo milimeter, për qdo centimeter zëqatën e vetë. Për altonin e jep zëqatën, për parën e jep zëqatën, për malin e jep zëqatën. Për mallin që e ka në magazin, për mallin që e ka në dyqan, për mallin që e ka për udhën kontenjera që ka kina dikon, krejt mallin që e ka të vetën, pa marë parasysh se e ka në xhep, e ka në magazin, e ka në kina, e ka në Turki, e jep zëqatin e vetë. Se dikush do më thonë, ka biznis këtu, ka biznis Turki, ka biznis Shqipërin, Kosovë, jep zëqat veç për Maqedoni. Thu se ato që e ka në Shqipëni, janë të vetat. Thu se atë mallë që e ka në Turqi, së e vetja, ja. Jep zëqat për çdo sen e cila është e jotja. Pa marë parasysh se a i ki në emrin tante, a si ki në emrin tante. Edhe këtë për e përmendi.
Se shtash tregtar, domethënë e kanë patjetër mi bë disa hile për shkak mi hik tatimeve danokit. Dhe çka bëjnë? Shkojnë dhe për shembull i ka 10 dyqana, i shkruan 10 emra të ndryshëm. I shkruan gjalë dyqan, grujës, gjishës, tezës, këtyre shkruan kanë dyqan. Pse për mi hik danokë? Ai jep dyqane, domethënë për jep zeqat për krejt ato dyqane, se këto janë të vetat edhe pse si kanë emën vet. Me dokument, si kanë emën vet, ama këti janë. Edhe kje e merë fitimin atinve dyqonave. I jebë zeqat për krejt ato dyqonat që i ka. A gjo ku i për zeqatit? Nesër. Nesër. Ku i ne i për? Ku i për dhe ku i për? Nesër i për zeqat. Të nesër më skrisë. Nesër i për zeqat. E ki vidar. Nesër. Ta. Amin. Shalom, mojë mendë një shka se, aju, jetë për vjetë për sëritën këto apa, prapë se prapë. Valla po, qdo vjetë janë, u kejtë të qekë, u kejtë të apitë për të qekë, po për qekë i për... Dallon edhe një sënt, personi cili ka 20 kere, nuk i ka për të shita, ama i pënon taksi ato. Ka, do më firma, cilët i kanë ka 20 kere, nuk i shetë, ama pënon taksi matë, i ka marë 20 shofera, më ka dhonë keret, pësat, shemo 50 gjimës për gjimëse, 50% fitimit të e merë, 50 e merë me. Kje jep zeqatin për fitimit që e merë nga ato kere. Njerë në vjetë, e banë nësat, e shodha të sakon fitu unë, thotë si vjetë. Për i këtimve kereve, thotë që ka që pare, dhe jep zeqatin e qatimve pareve që i ka fitu nga ato kere. Se keret i ka. Se keret i ka. Ama të mos, do më thonon, të mos boj e hilet se të këto kjeri si kam përqitun kështu më rath dhe ja themi atër dush me dhonë zëqatën për fitimi që e mërë nga ato kjera njëherë një vjetë nëse e ka personalisht për veti edhe 1 milion euro me kon kjeri i veti shtrejnë nuk jep zëqatë për atë kjerë nëse e ka për trekti edhe në qoftë edhe 1.000 euro du të me dhonë zëqatën atë kjerit. A ma të mos bojva ki që dikush para zeqatit, para se tjep zeqat një muj, qëkon të ablej një kërë 1 milion euro që me paksu sasin e zeqatit. Që me dhonë ma pak zeqat. Kjo nuk ban, haram është. Dhe sikur e përmenda, gjdo kush që donë me dhonë zeqat, e merë i mbledh parët e veta, sa do që janë ato, i pjeston me 40 edhe i delë sa parët du të me dhonë zeqat. A në kësëra. 40 dhe në ditë. A? Qësë, dhe një djetë. Pa. Qësë, ki t'yshë. Mustaf, veqimit. O, nuk ka zëqat me qeshme, ta dishë, as me cevat vodovodit. Në pare, Mustaf. Së më s'ka zëqat. Se Mustaf, vëndë e kina vodovodgji. Në ki t'yshë fje, në ki për mishit, në mali kipë. Për vetë. Pa. Nuk ka zëqat. Për të djetë. Për asionë nuk jetë. Në të nesë e jo. Nëse nuk i ka për të shita, asë për qira nuk ka zëqat. Jo të bandojsh djenë, dhe bobo vëtëm njëni shpijë, njëni djarë, tjetën shpijë, tjetën djarë, po shumë a unë me përse dhe që kam në të shpijë. Shemë, pëse si kam, po? Nuk ka zëqat. Sko zëqat. Nuk ka. Pëse që jo... Në të po u folki që një bobo tjetën në shpërbazit. Ja, ja. Nëse se ka, këshirëm, kush për me dhonë zëqat, nëse është që dush me pas për të këti për përfitim. Ti atë ke bo për jetesë. Se dikush i ka 5 shpija, më sara. Luksus e ki të të shpija? Ja. Po qërë, që këshme, këndi isë me shqetë. Po, ma, atë jetë e ki, atë ki halal. Ska zëqata. Ska zëqata, ja. Sikur se dikush ka shpijnë Shkopë, ka shpijnë Kitkë, ka shpijnë Strukë, ka shpijnë Durësë, ka shpijnë Turki. Në më thonë e ka bo ka një shpijtë vogël që atë, dimin e shkondërin Kitkë, vejve shkondërin Strukë, pranë veri shkonë Turki. Po të që smerë pare për atë inë? Smerë kur gjo, e bile ka argjime ma shumë kër i ka të shpijen. Veç në ndryqimi i rrugës i vjen ka 500 dinarë në mujtë. Këto është menacime përmend me serën e firmave që i themi në ndërtimore, apo në shkup që i thena preduzimaqe. Këto, si cëllën ndërtejë shka bote, kanë ka një banes. Edhe qka bëjnë hile, thot e jemi është. Ama, me bo me adhonja 14.000 euro paratësive me anëzirë, më njërë taj, më njërë të shetë. A përta, a i të me dhonë zëqatë për ato banesë.
s'ka firma, se çdo ndërtesë që e bën i merr kat, ndoshta edhe ka një kat. Edhe thotë jo, këtë janë për veti i kam. Jo. Nëse i ka, do më thonë, me njetë për të shit, jep zeqat për ata. Nëse s'ka pare kesh me dhonë zeqat, atëherë jep zeqatin kur t'i shesë e banesat. Kur t'i shesë e mas 5 vjetëve, jep zeqatin e atinve banesave për 5 vjetë. Zbon shambë. Zbon shambë, për atë që ka iman, zbon shambë. Në Kur'an, mes mos gabov shah, janë vetëm 3 jetë e Kur'anit që ka zonë për Ramazan, në pa? Surën Bekare që i tje, 3 që e shpegova të të. Kuse, për zekjatin, ma shpesh për me. Shumë shpesh bashkë me namazin. Pësa loj kanë dërdu namazin edhe zekjatin? Për e dine që është i tret i besimit e stemë është Ramazan, jo dhe një zekjatin. Se janë do më thonën dy ibadetit të cëtë kanë të bëjnë do më thonën me sprovë. Para është namazi, sprova e shpirtit, e dyta është zëqatë e sprova e malet, pasurisë. Që është njeri, do me thonën, i lith me malë, me pasurin e vetë. Ashtë e ka falë Allah e Zëgjel që, do me thonën, njerëzit me dashtë te për pasurinë. Edhe kjo cilësia është e çdo njeri, të dikush më shumë, të dikush më pak. Ama, a ka dikush i cilë nuk e donë pasurinë? Unë alës këmë pa dë një, duke një spitone. Edhe, gjdo kush e donë pasurin. Por puna është se, dikush është rob i pasuris, e dikush pasurin e vet e robron. A i bot gazd i pasuris vet. E të dikush pasuria bot gazd e jati. A i bot rob i pasuris. Rob i dinarit. E problemi ku është, ku njerit bot rob i dinarit, këtu e ka hongër dreqizisit e. Kur të bëhët robi dinarit të vetë, sa e mos njef Allah, s'njef familje, s'njef fukara, s'njef nevojtar, s'njef gjami, s'njef, kur gjobaj, a i parën e njef. A i thot amen të bil pare, i zuna bez parës. Tjera, të borë, tjera. Pa. A qëka është qërshë atëve pasurë, që në shumë të borë flakë të rektartë, ose të qëka punën, qëka mërën në bërë që unë e punë. Si. Nuk e lonë që Allah në ka mamë shumë atë pasurin ose atëve tjerë, unë e përmë. Po bërë. Ka me përmendë nesër, mirë që ma kujtove, në surë të Lukef, përmendët një rast me dy persona për një bafqe, i cilë do me thonë ka thonë une dhe përmendët masën e që ka i ka bo vakia ti person. Isha dhe nuk harë i nesër ta shpjegoj atë. Nëse ka dikush dhe një pyetje, bëjro. Unë kam me rëndësi të mësojni matematikën e zeqatit, se cili ta dije. Edhe pse në meselit e zeqatit nuk banë me marë guzim, pa konsultu me hoqë. Normal, konsultuosh me dhe një hoqë të cilët i zemë besë dhe i cili i din meselit e zeqatit, ama kryen veti mos punën një gjemat, që të mos bëjni gabime. Që të mos bëjni gabime. Sepse çështja e zeqatit është punë ibadetit. Domethënë zeqati e namazit janë njëjtë, edhe pse zeqati s'ka sejdë, s'ka ruku, s'ka tekbir, ama është ibadet. Nuk është vetëm letër, vetëm para, është ibadet në veti. Për çfarë duhet me pas kujdes që në çështjet e zeqatit më konsultu me njerëz që të njohin meselet e zeqatit. Zeqati punë për përshëndetje. Nesër kena më shpjegu këtë kategoritë. Inshallah nesër e kam, vetëm për atë se kujt i jepet zeqati do të folim nesër. Sot e përmendëm se zeqati është obligim, edhe në çka i jepet, edhe sa i jepet, e nesër kena me përmendë se kujt i jepet zeqati. Përmendëm se është obligim farz, përmendëm se dush me pas, aleksan, kushtet e zeqatit me pas një sabin, do më thonën që mi pas 85 gram altan, apo 559 gram argent dhe dush me pas do me thonën 612 kg grum apo kështu me radh edhe dhe të të njësabin se sa i pët do me thonë 5% dhe 10% kur e punon me dorja e 5% kur se punon me dorën të në s'ka angazhim njerit e jep 10%
dhe përmendëm se zeqati jipet në nari dhe argent, jipet në pare, jipet në pasurin e cilë është e përgatitur për tregti. Dhe nesër do t'i përmendim se kujt i takon ky zeqat. Kujt i takon ky zeqat? Yeah.